Të ndëruar të lishgues për shëndetje, u dhimi bashkë në këtë edicion informativ të në drita televizion, ju njoj me zhvidimet e ditës. Një ngjarje e rëndë është regjistruar në qytetin e Pogradecit, ku një 13 vjeçare është përdhunuar nga një 46 vjeçar. Vajza vjen nga një familje e varfër, ku jati vuante nga probleme mendore, e ndërsa e ëma ishte e papun. 46 vjeçari e ka marrë vajzën që në 30 korrikë me pretendimin se do të kujdesej për të. Nga ekspertët ka rezultuar se ajo është abuzuar seksualisht dhe rrahur mizorisht nga autori. Një ngjarje e rëndë është zbuluar sot në fshatin Buçimas të Pogradecit, ku policia e shtetit ka arrestuar një 46 vjeçar, Blerim Bizgjoni, i cili ka abuzuar seksualisht për një muaj me një vajzë të mitur 13 vjeç, e cila ishte fëmijë dhe familjet kishin lidhje krushqie me njëra tjetrën. Abuzimi seksual mësohet se ka nisur në banesën e 46 vjeçarit në Vërdov, ku burri e mori vajzën me 30 korrik për të kujdesur për të, dhe kjo bëri që e ëma të gënjehej e ta lejonte të bijën të qëndronte në shtëpinë e tyre. Jati vajzës vuante nga problemet e shëndetit mendor, e ndërsa varfëria në këtë familje ishte ulur këmkryq. Bazuar në rrëfimin që emitura ka dhënë në polici, dy vite më parë ajo bashkë me familjen janë shpërgulur nga fshati Çezme Madhe në Vërdov. Aty Bizgjoni ka nisur vizitat në familje me qenë se ishin fëmijë dhe krush. I martuar dhe me 8 klas shkolle, dy vajza, a i nisi miqësinë me të atin e vajzës, të cilën e merrte her pas here në punë. Pas njohjes ai kishte nisur të shkonte më shpesh në banesën e tyre. Me 30 korrik, ai kishte mbushur mendjen prindërve për ta marrë të miturën në shtëpinë e tij, meqense me vajzën ishin moshatare. Me kalimin e ditëve Bizgjoni kishte nisur të ngacmonte me fjalë e më pas ta prekte në vendet intime. Bazuar në rrëfimet e të miturës ditën e Kurban Bajramit, ai e kishte nxjerrë në balkon dhe i kishte kërkuar që të kryenin marrëdhënie seksuale. Pas abuzimit të asaj dite, ai ka vijuar edhe ditë të tjera. Mos trego se të vrava, i kishte thënë Bizgjoni vajzës, duke e trembur për të mos treguar. Dy ditë më parë, ajo ka mundur të largohet nga banesa e tij dhe është nisur për në polici. Rrugës ka qenë një oficer që e ka konstatuar të miturën, i cili e ka dërguar më pas në komisariat dhe atje ajo ka rrëfyer gjithçka për abuzimin me abuzuesin. Nga ekspertët ka rezultuar se ajo është abuzuar seksualisht dhe është rrahur mizorisht nga autori, që është Shoban Delesh në fshat. Vajza ndodhet në gjendje të rënduar psikologjike dhe nën kujdesin e psikologut. Policia e Tiranës ka finalizuar një tjetër operacion për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e shfrytëzimit të prostitucionit, duke e vënë pranga dy administratorë të dy qendrave masazhi për shfrytëzim për prostitucion dhe përmbajtje të qendrave të masazhit për shfrytëzim prostitucioni. Dy vëllezër pronar të qendrave të masazhit janë arrestuar nga policia e Tiranës në një operacion të zhvilluar gjatë orëve të natës në kuadër të informacioneve për ushtrim prostitucioni në këto ambiente. Bëhet fjalë për arrestimin e dy vëllezërve, Mario dhe Anti Roshi, administratorët e dy qendrave masazhi me shfrytëzim për prostitucion dhe për mbajtje të qendrave të masazheve për shfrytëzim prostitucioni. Në bazë të provave të grumbulluara, u organizua dhe finalizua operacioni policor i koduar Extra Service, në kuadër të së cilës u kapën dhe u vënë pranga dy vëllezërit, Mario 26 vjeç dhe Andi Roshi 29 vjeç, të dy banues në Tiranë. Nga hetimet e kryera ka rezultuar se këta dy shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin rekrutonin femra nëpërmjet rrjeteve sociale me pretendimin për t'i punësuar si masazhatore për të kryer masazhe relaksues për klientët e këtyre qendrave. Pasi rekrutonin paraprakisht dhe i punësonin këto femra, këta shtetas i detyronin këto punonjëse, duke përfshirë edhe punonjëse të mitura që përveç masazhit u ofronin klienteve edhe shërbime seksuale brenda këtyre qendrave të masazhit. Në përfundim klientët bënin pagesa për shërbim masazhi dhe shërbim seksual që ata përfitonin dhe këto përfitime ndaheshin ndërmjet administratorëve të këtyre qendrave dhe punonjësve që kryenin këto shërbime, informon policia e Tiranës. Burimet bëjnë me dije se qendra e masazhit ndodheshin në zonën e pazarit të ri në afërsi të banesës së ministrit të brendshëm Sander Dheshaj. Njëkohësisht janë proceduar penalisht në gjendje të lirë dhe 5 vajza, të cilat përdoreshin për ushtrimin e aktiviteteve të tilla me dyshim ushtrim prostitucioni.
Po në vim të operacionit u procedua penalisht për veprën penale mos kallëzim krimi shtetas jam iniciale së D21 vjeç, e cila në cilësinë e menaxherës të një prej qendrave nuk ka treguar për këtë aktivitet të kundralishëm që kryhej brenda kësaj qendre masazhi. Nga ana e policisë vijojnë hetimet për bashkëpunëtorë të tjerë në këtë veprimtari kriminale, si dhe për identifikimin e klientëve që kanë përfituar shërbime seksuale në këto qendra masazhi. Vijon njoftimi sot me policisë së Tiranës. Materialet i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Tiranë për vepra penale, prostitucion, shfrytëzim prostitucioni, mbajtje së lokaleve për prostitucion dhe moskallëzim të krimit në ngarkim të shtetasve të lartë përmendur. Kjo nuk është herë e parë që biznese të tilla janë përdorur për aktivitete të palishme, ndërsa në pranga të policisë edhe më herët kanë rënë të tjerë pronar. Do të ecim të tjera informacione, presidenti i vendit Ilir Meta jep alarmin teksa shkrua në rritin social Facebook se situata në vend është më e dëshpëruar se në vitet 90, duke u referuar një shkrimi të prestigjozes Le Monde për shpopullimin e Shqipërisë. Meta sulmon ashpëramën pasi thekson se tashmë shkoa që tek shqiptarët të rikthehet shpresa dhe kështu të mos largohen më nga vendi. Presidenti i vendit Ilir Meta ka reaguar për artikullin e gazetës Le Monde, ku theksohet se pas ardhjes në pushtet të Idi Ramës, shumë shqiptar janë larguar nga vendi. Nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook, kreu i shtetit thekson se ky fenomen duhet të ndalet dhe se shqiptarët duhet të marrin vetë në dorë fatet e tyre. Ritmet shqetësuese të shpopullimit të Shqipërisë dhe sipas prestigjozes Le Monde tregojnë se situata në vend është më dëshpëruese se në vitet 90. Adresimi më njëherëshëm i këtij fenomeni është emergjencë kombëtare dhe çdo neglizhencë më tejshme do të kishte pasoja katastrofike. Koha për të rikthyer shpresën tek shqiptarët është tani. Rruga që duhet ndjekur është e qartë. Shqiptarët duhet të marrin në dorë fatet e tyre. Çdo pritshmëri tjetër është naivitet, iluzion dhe tradhti. Një ditë më parë media franceze Le Monde kritikonte kryeministrin e vendit Edi Rama për mënyrën e trajtimit të problemeve në Shqipëri. Sipas të përditshmes franceze, pas ardhjes në pushtet të Edi Ramës, shqiptarët po largohen nga vendi. Partia Demokratike ka reaguar sërisht për VKM-n e qeverisë për rihapjen e kazinove. Ish deputeti i Partisë Demokratike Engeleda Libeaj në një deklaratë për mediat denoncoi Edi Ramën se i nxorri këtë ligj për të favorizuar njerëzit e krimit. Ai theksoi gjithashtu se projekti kriminal i kazinove dhe bigjozit është një tradhti nga më të mëdhat që Edi Rama u ka bërë qytetarëve për llogaritë të krimit organizuar. Për vendimin e rihapjes së lojrave të fatit ka reaguar sërish Partia Demokratike. Me anë të një deklarate për mediat, ish deputeti Engeleda Libeaj thotë se kjo është një tradhti e kryeministrit Edi Rama ndaj qytetarëve, që vetëm 2 vite më parë u premtoi se nuk do të lejoheshin më lojrat e fatit. Ai thotë se kryeministri ka vendosur që t'i përqendrojë bizneset e lojrave në pak duar. Që ju bëri shqiptarëve se nuk do të lejonte që lojrat e fatit shkatronin mira familje dhe jetë njerëzish. E para zgjedhjeve, kur në Ortakri me krimin ka marrë një vendim qeverie në cilat kulla dhe në cilat rrug në Tiranë do të lejohet hapja e kazinove. Dhe këto zona janë. Sheshi Skënderbej i rrethuar i gjithi me kulla gjigande në ndërtim. Sheshi pas Pallatit Kulturës edhe aty është bërë një pazar për një kull. Parku Rinia me kazinon e Tajvanit. Zona pranë sahatit ku po ndërtohet një kull. Zona pas ish teatrit kombëtar që provon edhe një herë se Edi Rama e shembi dhunshën teatrin për të ndërtuar edhe aty kulla për pastrimin e parave të pista, jo vetëm ndërtim, por tani edhe me kazino. Zona prapa prezidencës. Aty po ndërton, ish pronari i kompanisë më të madhe të Bigjozit dhe që media e ka lidhur biznesin e tij me familjen e Edi Ramës. Raportet dhe dhënat në Shqipëri tregojnë se biznesin e kazinove dhe të Bigjozit e ka drejtuar krimi organizuar. Pas kësaj shkelje të premtimit Edi Ramës dhe vendimit për të hapur kazino në Tiranë, janë ortakria me krimin organizuar me cilin Edi Rama bashkë qeverisë tashë 20 vjet që nga bashkia në Tiranë dhe në zyrën e kryeministrit të vendit. Sipas tij, SPAK do duhet të zbulojë dhe të hetojë një nga skemat më të zeza të kryeministrit Edi Rama me botën e krimit.
për llogari të cilëve të burgosur tek 313-a. Po mbush qendrën e Tiranës dhe ish bllokun me kazino. A përfitojnë nga ky vendim i marrë mbështetësi ndonjë nga personat që ka takuar 2 ditë më parë apo gjatë javëve të fundit? A është lejimi i kazinove pjesë e pazarit mbyllur me shokët e përgjimeve të Vangjushdakos? 22 vite nga vrasja e ish deputetit Azem Ajdari, Partia Demokratike zhvilloi sot homazhe në memorialin e tij. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha u shpreh se vepra dhe sakrifice e Azem Ajdarit është përjetë shembull frymëzimi për të çuar deri në fund idealin e një Shqipërie europiane, të një Shqipërie demokratike ku qytetarët janë zot të fateve të tyre. Partia Demokratike përkujtoi 22 vjetorin e vrasjes së Azem Ajdarit. Krye Demokrati Lulzim Basha zhvilloi homazhe pranë memorialit të heroit të demokracisë, duke e quajtur shembull të frymëzimit në luftën për demokracinë dhe lirinë. Sipas liderit të opozitës, deri duhet të marrin shembull Azem Ajdarin për të mos u larguar nga Shqipëria, po për të luftuar për të ardhmen europiane. Për të nderuar kujtimin e Azem Ajdarit, kurora pranë memorialit të tij vendosi edhe kryeministri Sali Berisha. Në këtë përvjetor, familja Ajdari u shfaq së bashku me Bashën dhe Berishën për të përkujtuar bashkëshortin dhe babain e tyre. Madje më herët, vajza e tij, deputetja Rodina Ajdari, me anë të një statusi në rrjetet sociale, ka shprehur edhe dhimbjen për mungesën e teatrit për 22 vitesh. Me anë të këtyre rreshtave, Ajdari premtoi teatrit se do të vijojë në hapat e tij drejt rrugës së drejtësisë. Edhe për presidentin Ilir Meta, Azem Ajdari frymëzonët çdo kohë, madje sipas kreut të shtetit, Shqipëria si gjithë Europa sot pas 30 vitesh është më aktuale se kur. Përfaqësuesi i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri tharet mbledhjen e Këshillit Politik me 14 shtator 2020 në të njëjtën ditë kur është thirrur për të mbledhur edhe Komisioni Parlamentar për Çështjet Ligjore. Komisioni do të mblidhet paradite, ndërsa Këshilli Politik është thirrur për të mbledhur në orën 18 në ambientet e sallës ovale të Pallatit të Kongreseve. Partia Socialiste ka kërkuar mbledhjen e Këshillit Politik ditën e hënë, 14 shtator në orën 18. Sipas përfaqësuesit të Partisë Socialiste Damian Gjiknuri, që ka thërritur palët të ulen sërish në tryezën e Këshillit për të biseduar mbi çështjet e lëna pezull për reformën zgjedhore. Në Këshill do diskutojnë listat e hapura, si dhe implementimin në kodin zgjedhor të ndryshimeve kushtetuese, që u miratuan me 30 korrik. Të dyja palët të duken të vendosura mbi qendrimet e tyre lidhur me çështjen e Këshillit Politik. Opozita jashtëparlamentare thotë se listat e hapura 100% dhe garantimi i koalicioneve parazgjedhore janë kushte të panegocueshme. Ndërkohë, edhe kryeministri i vendit Edi Rama duket se ka vendosur kushte për hapjen e listave. Në seancën e parë parlamentare ai tha se nuk do të ketë lista 100% të hapura pa u garantuar kuota gjinore. Letra e Damian Gjiknuri drejtuar palëve politike. Ai bën të ditur se me datë 30 korrik 2020, Kuvendi i Shqipërisë miraton projekt ligjin për ndryshime në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, nis me 28 deputetëve të opozitës parlamentare. Këto ndryshime në Kushtetutë sankcionojnë hapjen e listave të kandidatëve, duke u dhënë të drejtën qytetarëve për të votuar përveç subjektit politik edhe për kandidatët e tyre të preferuar. Pas hyrjes së tyre në fuqi, konferenca e kryetarëve të grupeve parlamentare në Kuvend ka përcaktuar nevojën për reflektim në kodin zgjedhor të këtyre ndryshimeve kushtetuese. Ditën e hënë, 14 shtator, është përcaktuar mbledhja e Komisionit Parlamentar për Çështjet Ligjore, ku do të miratohet krijimi një grupi pune për reflektimin e ndryshimeve kushtetuese në kodin zgjedhor. Në frymën e dialogut të konsoliduar mes palëve në tryezën e Këshillit Politik, me synimin e arritjes së një konsensusi sa më të gjerë në këtë proces, propozoi thirrjen e tryezës së Këshillit Politik ditën e hënë, datë 14 shtator ora 18. Tryeza propozohet të mbahet si gjithnjë në ambientet e sallës ovale të Pallatit të Kongreseve. Pietra. Nxënësit e shkollës 5 Helmas, me gjithë premtimin se do të kishin shkollën e tyre gati në shtator të hënën, mësimi do të nisë me 4 turne në shkollën e Vaqarit, kështu deklaroi Partia Demokratike, ndërsa zëdhënësja Ina Zhupa ishte në këtë shkollë dhe u takua me prindër dhe nxënës. Nxënësit e shkollës së 5 Helmas, me gjithë premtimin se do të kishin shkollën e tyre gati në shtator, të hënën mësimin do ta nisin me 4 turne në shkollën e Vaqarit. Zëdhënësja e Partisë Demokratike Ina Zhupa ishte në këtë shkollë dhe u takua me prindër dhe nxënës të kësaj shkolle. Zëdhënësja e Partisë Demokratike, pasi dëgjoi shqetësimet e banorëve, bëri një apel për zgjidhje të kësaj situate, pasi ata në këto kushte të vështira rrezikojnë të mos shkojnë dot në shkollë.
Edi Rama dhe Erjon Velia e kanë premtuar që do të bënin rindërtimin dhe viti i ri shkollor nuk do të gjente as kënd pashkuar në bankën e shkollës tek shkollat e rindërtuara. Neve kemi në fakt një vit të ri të shkollor që na gjen pa as edhe një shkollë të rindërtuar. Sot nuk është rindërtuar as një shkollë në gjithë Shqipërinë për të siguruar nxënësve vazhdimsinë e vitit të ri shkollor në kushte normale. Për sa i përket kësaj shkolle, janë armuar që do të vazhdojnë në Vaçar. Vaçari është shumë larg me 5 helmesin dhe duhet një transport me makinë ose një transport publik. Janë vendosur që nxënësit të bëjnë mësim nga 20 minuta me 4 turne, duke vazhduar deri në orën 8 të darkës. Ne jemi në një kohë ku qeveria dhe bashkia e Tiranë mundohen çdo ditë të na tregojnë shkolla 3D. Por në shkolla 3D nuk mund të studiojnë nxënësit e 5 helmesit. Ato duan shkollën e tyre në fshatin e tyre. Gjithë hapësira është, gjithë mundësia është, të gjitha fondet janë. Mungon vetëm vullneti për të ndihmuar qytetarët dhe për të kanalizuar fondet në shërbim të qytetarëve. Kjo shkollë mund të ishte ndërtuar për 10 muaj. Në nëntor bëhet një vit. Në prag të hapjes së vitit të ri shkollor, Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Olgerta Manastirliu ka publikuar një mesazh për nxënësit, mësuesit dhe prindërit, duke i siguruar që strukturat shëndetësore janë në gatishmëri dhe duke kërkuar bashkëpunimin e të gjithëve për të përballuar këtë sfidë. Në prag të hapjes së shkollave, Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Olgerta Manastirliu ka publikuar një mesazh duke i kërkuar bashkëpunimin e të gjithëve për të përballuar këtë sfidë. Periudha e vjeshtëdimrit që po afron, përveç forcimit të kapaciteteve të sistemit shëndetësor, për të cilat kemi marrë masa nëpërmjet planit ton për vjeshtëdimrin, kërkon gjithashtu angazhimin e të gjithë qytetarëve, veçanërisht të çdo prindi, për rolin e rëndësishëm që duhet të luajë secili prej nesh për të frenuar përhapjen e COVID-19. Nuk duhet të lejojmë që të kemi rritje të transmetimit të virusit. Në mesazhin e saj, Manastirliu bëri apel për respektimin e rregullave të vendosura nga nxënësit dhe mësuesit, si e vetmja në mënyrë për të frenuar sa më shumë përhapjen e infeksionit. E di që mund të jetë e bezdisshme, por maska të mbron ty dhe mbron të gjithë ata që ti ke shumë gjanë. Ndaj, vendose maskën, laj sa më shpesh duart dhe bëhu një superhero. Në sfidën që na pret, një rol të rëndësishëm luan dhe mësuesi. Të dashur mësues, ju jeni të pazëvendësueshëm, jo vetëm për edukimin e brezave, për të cilën çdo familje dhe gjithë shoqëria ju është mënjose, por në këtë kohë të pazakont, keni edhe një rol tjetër shumë thelbësor, për ruajtjen e shëndetit të fëmijëve dhe ruajtjen e shëndetit të vetes tuaj. Nëse vini re diçka të pazakont tek nxënësit, raportojeni te koordinatori i shkollës në mënyrë që të izolohet në çdo rast dhe të kufizojmë sa mundemi përhapjen e infeksionit. Manastirliu ka gjithashtu dhe një mesazh për prindërit për të marrë përgjegjësinë që u takon në këtë moment të rëndësishëm. Sinjalizojeni ato nëse ka diçka që shihni se nuk shkon tek fëmia juaj. Matini temperaturën e fëmijës para se të niset në shkollë. Nuk duhet të ulim vigjilencëm në asnjë moment. Rihapja e shkollave është momenti më i mirë për të treguar që shëndeti dhe mirëqenia e fëmijëve janë aq të rëndësishme për ne, ndaj nuk duhet të lejojmë asgjë të na cënojë shëndetin dhe përparimin e fëmijëve tanë dhe shoqërisë tanë. Suksese me zemër. Eci me të tjera informacione, Smaili Shkemza dhe Dorian Basho janë lënë në detyrim paraqitje për vjedhjen e kryer, ndërsa Ariana Rapi e Tem Murataj janë në burg. Ata akuzohen si autor të 12 grabitjeve që janë zhvilluar nga ky grup në Tiranë dhe Durrës në vetëm 2 muaj. Rapi ka pranuar autorsinë e vjedhjes dhe ka zbardhur të gjithë skemën se si funksiononte grupi. Mësohet se ai ka treguar edhe për vjedhje të tjera të padokumentuara më parë nga policia. Banda e ajdutëve të kasafortave në Tiranë ka dalë sot përpara gjykatës për të njohur masën e sigurisë. Gjykata ka caktuar masën e arrest me burg për dy prej antarëve të bandës, Arian Rapi dhe Tem Murataj, ndërsa ka lënë në detyrim paraqitje dy të tjerë, Dorian Bashon dhe Smail Shkemzën.
Grupi hajdutve u godit pak dit më parë nga policia e Tiranës, ku ata kishin vjedhur disa bijuteri dhe një kasafort, brënda së cilës kishte dokumente personale dhe rreth 10.000 euro në banesën e shtetasit miniziale e Agazi. Pronari i banesës ka qenë me pushime dhe kur është kthyer ka konstatuar që i mungon të kasaforta. Si pas ti, autorët nuk ishin thyer derën, por kishin hyrë nga brapa, ndërsa nga hetimet që ai ka bërë vetë, ka identifikuar targën e makinës dhe njërën prej autorve, Hetem Muratajt. Agazi ka takuar shokot e këtij të fundit dhe i ka kërkuar që t'i kthejnë parat, pasi kishte prova që ai ishte autori grabitjes, duke i kërkuar njëkohësisht që edhe çështja të mbyllej me kaq. Kështu Murataj i ka kthyer shumën e vjedhur Agazit, por në momentin që policia ka arrestuar autorin kryesor të vjedhjes Arjan Rapin, ky fundit ka pranuar fajsin për vjedhjen e kasafortës, duke treguar dhe detaje rreth ngjarjes. Ai ka thënë se Hetem Muratajt ka qenë shoferi, ndërsa ka treguar edhe vendin ku është hedhur kasaforta. Menjëherë pasi ka treguar vendin, hetuesit kanë gjetur dhe sekuestruar kasafortën në cilësinë e provës materiale. Në dëshminë e tij, Rapi ka deklaruar se ka bërë edhe vjedhje të tjera të cilat po hetohen. Ndërkohë, nga hetimet ka rezultuar se makina e përdorur për vjedhjen e emër të gruas së Smiley Shkemzës ndon se ky fundit nuk ka lidhje me ngjarjen, po sipas prokurorisë mjeti është shitur, por nuk është regjistruar. Shitja e makinës është bërë nga Dorian Basho, i cili ka takuar shokun e autorit të vjedhjes dhe i ka kërkuar t'i kthej lekët, por që as ai nuk ka lidhje me ngjarjen. Do të ecim me të tjera informacione. Deputeti i Partisë Kristian Demokrate në Suedi ka propozuar qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, së Kosovës dhe Serbisë për çmimin Nobel për paqe. Kështu ka njoftuar deputeti Jacobson përmes një postimi në rrjetin social Twitter. Ai ka shkruar se ky propozim ka ardhur si rezultat i punës që ka bërë javën që shkoi me nënshkrimin e marrëveshjes për normalizimin ekonomik mes Kosovës dhe Serbisë. Deputeti suedez Magnus Jacobs njoftoi se kishte propozuar për vlerësimin e çmimit Nobel për paqen qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Serbisë dhe Kosovës për angazhimin e tyre në marrëveshjen e 4 shtatorit në Washington. Kam nominuar qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kosovës dhe Serbisë për çmimin Nobel për paqe, për punën e tyre të përbashkët për paqen dhe zhvillimin ekonomik. Përmes marrëveshjes së bashkëpunimit të nënshkruar në shtëpinë e Bardhë, tregtia dhe komunikimet janë bllokje të rëndësishme në ndërtimin e paqes, ka shkruar Jacobs në Twitter. Në një postim në rrjetin social në Facebook, kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti u shpreh falënderuese ndaj propozimit të deputetit suedez për presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Trump, që ishte hera i dytë që nominohet për çmimin Nobel, pasi më parë u nominua nga deputeti norvegjez. Propozimi i tij u justifikua për marrëveshjen historike arritur mes Izraelit dhe Emirateve të Bashkuara Arabe. Ambasadori Richard Grenell njëherë është protagonist në arritjen e marrëveshjes së 4 shtatorit, pasi ishte dërguar i posaçëm i presidentit Trump për bisedime mes Prishtinës dhe Beogradit e përshëndeti këtë propozim. Tensionet në detin mes dhe për gërmimin për gazin po vazhdojnë. Franca dhe 6 vendet e tjera i kanë bërthirrje Turqisë që të heqë dorë nga gërmimet, por Ankaraja nuk do të dëgjojë. Aleatët e NATO-s, Greqia dhe Turqia kanë vendosur njërësit e forcave detare dhe ajrore në detin mes dhe, pasi të dyja pretendojnë se gozojnë të drejtën e kërkimit të gazit natyror në rajon. Turqia akuzon vendet e Bashkimit Evropian se po anojnë verbërisht në drejtim të anëtarëve të Bashkimit Evropian, Greqisë dhe Kipros, lidhur me tensionet në Mesdhëun Lindor. Ankaraja i bën thirrje Bashkimit Evropian të braktisë këtë politikë. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme Turke, Hami Aksoj, gjithashtu i kërkoi Greqisë të kontribuojë në uljen e tensioneve, duke mbështetur një iniciativë të NATO-s që synon të zvogëlojë rrezikun e një konflikti të armatosur në det. Ai tha se Greqia duhet të tërheqë anijet luftarake që po monitorojnë një anije kërkimore turke, e cila po ashtu shoqërohet nga anije luftarake. Aleatët e NATO-s nga ana tjetër, Greqia dhe Turqia, kanë vendosur njësitë e forcave detare dhe ajrore në detin mes dhe, pasi të dyja pretendojnë se gëzojnë të drejtën e kërkimit të gazit natyror në rajon. Më herët, shtetet jugore të Bashkimit Evropian thanë se do të hartojnë një listë të sanksioneve kundër Turqisë nëse Ankaraja nuk vjen në tregën e negociatave për të zgjidhur një mosmarrëveshje territoriale me Greqinë dhe Kiprin.
Për alajmërimi u bë te njëjtën vend pas një samiti jo formal do të ashquajturit grupi Met 7 I kryesuar nga presidenti I Francës Emmanuel Macron. Turqia ka shprehur dëshirë për të bashkuar me Bashkimin Evropian gjatë 5 dekadave të fundit, por analistët thonë se numri në rritje I mosmarrëveshjeve midis Erdoganit dhe udhëheqësve të bllokut I ka zbehur këto perspektiva. Zjarret kanë ndjekur deri më tani një sipërfaqe rekord prej 1 milion hektarësh në Kaliforni. Shteti I Washingtonit po përballet me sipërfaqen e dytë më të madhe të ndjekur ndonjëherë. 50.000 banorë kanë marrë paralajmërim ose urdhër për evakuim në Oregon, një shifër që përfaqëson 10% të popullatës së shtetit, ndërkohë që raportohen 10 persona të zhdukur dhe të paktën 24 të tjerë kanë humbur jetën. 10 persona rezultojnë të zhdukur dhe të paktën 24 të tjerë kanë humbur jetën nga zjarret masive që po djegin perëndimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mëngjesi për banorët e shtetit të Oregonit solli me vete re të trasha tymi të dëmshme për shëndetin e njerëzit që rivizatuan në ngjyrë portokalli peizazhet e Portlandit. Qindra zjarfikës po luftojnë për të shuar dy vatra zjarri të cilat rrezikojnë të takojnë njëra tjetrën në pjesën më të populluar të vendit, ndërsa gjysmë milion banorë janë njoftuar të largohen. Temperaturat e larta dhe 100 vatrat të jetë aktive, po shkrumbojnë si përfaqe të përmasave historike dhe të shteteve në Washington dhe Kaliforni. Sipas guvernatorit, Kevin Newsom, situata është pasoj e krizës klimatike që po kalon bota. Thjesht e jani në shtetin e Kalifornis dhe shiheni me sy tuaj, debati për ndryshimet klimatike ka marrë fund, madje as nuk duhet shtruar më si tem, thatësirë ekstreme, lumeja atmosferik ekstrem, nxehtësi ekstreme, të mos harrojmë se këto javë kemi pasur edhe gushtin më të nxehtë në histori, 14.000 vjetëtima për 3 ditë dhe temperatura rekord mbi 56 gradë Celsius që prej muajit gusht në Kaliforni. Zjarret kanë ndjekur një sipërfaqe prej 900.000 hektarësh tok dhe pyje, rreth 250.000 në Washington edhe 365.000 hektarë në Oregon. Mijëra godina janë shkatruar, ndërsa vetëm gjatë 2 ditëve të fundit, 10 persona u gjetën pa shenja jete brënd banesave apo automjeteve të tyre, teksa tentojnin të largoheshin. Shkaqet e zjarreve deri tani raportohen se janë kryesisht natyrore dhe autoritetet me përfshirjen dhe të FBI-s kanë hedhur poshtash e themet e nxituara nga rrjetet sociale se ata po provokojnë në mënyrë të koordinuar nga ekstremistë të krahëve të ndryshëm politik. Për shkak të shpillëzimeve në masë të gjerë, autoritetet kanë paralajmëruar rreziqe e rëshitje dheu në zonat e prekura, teksa afron sina e dimrit dhe shirat që e shoqërojnë. Të nderuar televizionistë, kemi mbritur në fund të edicionit informativ për ditën e sotme. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkëmiru takofshim.